mendova që në karierën time më duhej një këngë me këtë lloj kapaciteti. Pra ti thua punë e madhe se si do të shkoj rrugtimi në kënga magjike, kjo është një dashuri që nisë mbaron me erën. O, absolutisht që po, po ta keqë vënë në retë, gjitha baladat e mia kanë një lloj të fuqie, le të themi, sepse është era aty. Domthonë kjo këngë është 100% era. Po, Gjela duke bërë tifo për erën, ama njipeni atë drejtë çmimi se ka dhënë shumë kontribut gjithmonë. E, a nuk të erin majtë undës, ama ma jepim një çmim së fundmi se e dua? Nuk vuaj për çmim. Nuk vuan për çmim? Do me e kam kaluar atë fazë. Mbas rreth 20 e kudion. Kusur, dekada, karrierë. Mendoj që tashmë unë çmimin tim e kam marrë. A ke më lekë? Pa punë, i ke prishur rrushë kumlla apo je një rikursimtar? Jam një rikursimtar, sidomos në një situatë të tillë që na zuri frika sepse e dinim që filloi, por nuk dinim se kur do ketë një mbarim.